Elvira, kush është surpriza? Cikalleshi? Sigurisht që është Cikalleshi, më shumë keqardhje, nuk është dashum surprizë sepse unë mendoj se Silvino vjen me filozofinë e tij. Është një trajner intuitiv, nuk bazohet shumë në statistika, apo në sot që dëgjova në konferencë shtypi, më zhduk që nuk i ras një fjalë në patjetër është emocional dhe intuitiv, por është i zgjuar dhe ai ka bërë si diet kushdo që bëj, do bëj një zgjedhje. Mendoj se çdo skemë ka përshtatur tashmë ndaj kundërshtarit. Mos harojmë do të luajmë me tre nga. Ti do të dojë Cikalleshin në Europian? Cikalleshi ka dhënë shumë për kombëtaren, ka qenë një ndër boshtet kryesore për kualifikueset e më përpashme dhe tanishme, ka shënuar një gol, një asist, është një nga veteranët, duhet gjithmonë të jemi dhe me eksperiencën, jo vetëm me talentet që ka grumbulluar dhe grintën që ka theksuar, por thash, pak keqardhje, surprizë jo, për mua isha e sigur që Silvino do vijonte me atë filozofinë që është intuitiv, do bëjë ndryshime dhe do përshtatet. Pra ishte listë relativisht e pritshme. Për mua po. Se aty bëjë.